Sot kur familja shqiptare përballet me format e ndryshme të dhunës, vajzat ndrydhen nga djemt dhe në shkolla mbi zotrombulizmi, një gjimnaziste në Pogradec bashkë me moshatarë të saj kanë zgjedhur të japin mesazhe të forta përmes një filmi. Besoj i zërit, sipas Klea Llakmanit, është një film që erdhi i frymëzuar pikërisht nga këto situata. Kam mbledhur të gjitha ato raste që kemi parë në përditshmërinë tonë, që ndoshta nuk merren edhe masat e duhura për të parandaluar ndoshta bullizmin, ndoshta dhunën në familje. Të gjitha këto u mblodhën bashkë dhe pastaj krijova këtë film ku nuk përfshihej vetëm një tematikë vetë. Jemi të gjithë nxënës të shkollës dhe ky projekt në fund të ditës do të mbetet gjimnazi si një kuptim shumë i bukur. Realiteti shqiptar është e hidhur për ta pranuar, por është mjaft i mbushur me situata të tilla, siç është dhuna në familje, siç është diskriminimi i grave, bullizmi me të cilën hasen femrat, por gjithashtu edhe fakti që ato e vetë mohojnë fuqinë e tyre kundrejt partnerit të tyre. Roli im ishte me plot fuqinë e tij për t'i dhënë një mësim të mirë vajzave. Kur them mësim, dua t'ju them që t'ju rikujtoj atyre fuqinë dhe forcën që kanë si femra. Zëri i tyre është shumë i vlefshëm për këtë shoqëri. Qëllimi i Kleas dhe gjimnazistëve të tjerë nuk ishte që thjesht të krijojnë një film, por të japin mesazhet e duhura për bashkëmoshatarët e diskriminuar dhe gratë e dhunuara, që të mos heshtin, por t'i besojnë zërit të tyre. Filmi Besoj i zërit ka pasur për autore dhe regjisore Klea Llakmanin dhe gjithë kasta e aktorëve të përfshirë ishin të rinj të apasionuar pas aktrimit nga gjimnazi Gjergj Pekmezi në Pogradec.